Ka vite që kanë këtë pamje, këto ndërtesa në logjën Dardania në kryeqytet, që nga ndërtimi i tyre nuk kanë pasur as edhe një intervenim për gjatë dekadave. Këto ndërtesa kretë kjo logje, pe që jë ndërtu në vitet e 70-ta, kur mo pjesa jashtme nuk është të renovu kur gjësë është bu. E komuna Prishtinës së shpejti do të filloj me fasadimin e këtyre objekteve të banimit. Me gjitha të, kë veprem po duket e jeti vëndshëm. Është pak e vëshme, po apet është e mira, ja. Ma mirë e vëshme se hiq. Regulimi i tyre në pamjet e jashtme mirë pritet nga banorët. Ky është vendim i mirë, sepse ka on pozitive. Qyteti duket domethënë ma modern, qyteti duket domethënë ma i riparuar. Kështu që kena nevojë me bërë një riparim. Jo veprim i mirë, po veprim shumë i mirë. Si qatë punohet për mirë e marë, është mirë. Fasadimi qytetit i ndrën komplet lagjën edhe japë taman formën e një qytetit, pjesët qytetit ashtu që duhet me këndë. E bugjeti për renovimin e ndërtesave do të jetë 10 milion euro, kurse projekti do të realizohet në bashkëpunim me ndërmarrjen publike banesore dhe Bankën Evropiane për rindërtim dhe zhvillim. Rëndësinë e këtij projekti e tregon drejtori i shërbimeve publike Ilirik Musliu. Fillimisht duhemi me përgatit auditin, me paset cila është nevoja për me ndërhy, për arsye se jo në të gjitha ndërtesat po themi ka nevoj në formatin e njëjtë me intervenu, dikun ka nevoj dyrë dritare, pjesa jashtme, përshan pjesa Dardanis, kemi marrë informatat që ka nevoj pjesa e kulmit, gjithë sëse është për arsye se janë kulmet e rafshta, janë të dëmtuara, e dini që janë ndërtesat të vjetra, andaj jemi duke marrë informatat të tila. Në renovimin e ndërtesave fillimisht do të përfshihen lagja Dardania, Lakrisht dhe Ulpian.